ba, jeni normal, që si është kjo si handikapate si i vlau. E ka kap, e ka përdhunu i vlau. Shko e mirë kjo, shife ftyrën, no. Që, ja ka ba si vetës. I ka ik prej shpijet në Francë, ka ja dy kopila në shpi, nuk din me ke i ka, edhe ky e ka pik dopt këtë. Kam një javë që i tham, me hiq fotografi dhe familje se do degjeneroj. Shife se nuk gënjej, ja kam çu në WhatsApp, të është një javë këto foto, të është një javë po e duroj. Jam thonë, mos më bë me ra nivelin tanë. Prapaj, prap, prap, prap. Ha më Klajdi, kjo është motra jote. Ta ka shi Pavlin Sterka këtë, se Pavlin ja deputet. Ja ka dhanë votën kjo, Pavlini, ta ka shi. Ha, po ardi, është Sterka, ta ka shi. Ja, këtë ta kanë shi ata. Ato të kanë shi këtë ty, se mu s'munën me më shi ata. Ja, qa ka shi Pavlin Sterka dhe ardi, këtë. Jo mu. More vesh. Bajet, lecë, gjithë, ta kanë shi këtë. Ato, që i të përmend të sa, laçjant, gjithë laçi, more vesh, gjithë Tirana, gjithë Sukthi, ka përfunu në Francë, ka banja dy kopila, një me i turke, një me i arab, edhe ky jeti, don, a mos e tregojën ty. Po bro, një kategori po bi, me ta shoh motrën ty e nanën e rob të shoku, qa kategorie do bishe ti? Ma qa pak fotografinë e grus tanë, o shoku, ta nxjerr këtu, në? Edhe më trego pak qa kategorie do bishe ti mas një jave pa gjumë. Hajde ti si po më trego kategoritë shifsha rob ku ti kesh. Hajde. Se nuk e maj ma se nuk më intereson ma TikTok, a kuptoni ju? Do kap këtë rob qimin, do kap këtë rob qimen këtu nalt, edhe këtë rob qimen tjetër këtu poshtë, edhe nuk më shifni ma mu në TikTok. Për atë nuk du ma që do kap edhe këtë kurve tjetër, edhe kjo është dashnoja Sami Dubai. Kjo, këtu, shife këtë, piçken. Kjo, e shifni këtë piçken? Kjo është dashnoja Sami Dubai. Sami Dubai ka ble shtëpinë në Sukth. Kësaj. A dini ju se ja ka ble shtëpinë në Sukth? Sami, kësaj. Kësaj ja ka ble. Dini ju se thot Klajdin ka ble Sami shtëpinë? Ja, kësaj. Se ka ble, se ka ble Klajdi. Klajdi e ka majt me rëqipeta Sami deri para 3 javësh. Për ditë në profil. Toni, Sami shkoj, ju tregu i zgjut, ja shiu motrën, ja bleu shtëpinë, edhe këtë e futi me msha mu se vodhi GoFundin. Edhe donte që mu harru GoFundi me fotografitë e grus teme. Gruaja jeme ja shin rëp tani juve që e shani apo që ja përmendni emrin. Dhe me thonë, ja u qenë rëp nga unë, sa ajo është femën rrit fëmi në shtëpi, po me anën teme ja u qenë rëp. Kjo lojë po. Hmm? Po. Le. Të shumë të më 2 minuta. E kuptuat ju? O Klajdi, gruaja jeme të përshëndet ty me fjalët e mia të shifsha robt, që ti, kush është familja jote, dhe shife kategori deme, kush jam unë dhe kush është familja jeme. O shok, o ti, o shok, o mos më shuni më mu mos e ul veten se do ju shaj me rob. Ik o shok për këtu, mos m'jep mend ti mu. Dhe s'kam ngel me më tregu ti mua, a ulën a se ul. Ec, o shoku, ec. Turpin merre qëj në shpi tane, se nuk është turp. Për mu nuk ka turp me i dalë zot familjes teme. Turpin merre ti, çoje te shpia jote. Qa lagje je? A, në suk të ka vlla shpi. Po, nuk du më marrë me komente si jeni shumë. Edhe herë, që po të thosh aty, langa e pave kategorinë e familjes tane edhe temës, e pave përshnetjen e grus teme nga goja jeme, të shifsha rëp të lajdi kurti, e pave përshëndetjen e grus teme për popullin shqiptar, Edhe ka burrë të fort, se ja shirëp më të mirit për të. Në rregull? Kurse ti, për këtë dashnoren e Semit këtu, s'mund ban asnjë gja, është vjedh do foto nëpër Instagram edhe i nxjerr aty. Kurse unë për robt e mi ja shirëp më të mirit. Kurse ti, ha, dashnora e Semit Dubai. Kupton tash? Kurse këtë tjetrën, do vi Semi në, në Francë, dhe e blej shpi edhe kësaj, se tash do të majnë Semi motrat me lek, se po s'ti majti motrat me lek, do kthehesh ti nga aj, a kupton? Kështu që duhet me t'i majtë këto me lek. Ika tash. Ik tash pi hapa, shko ban foto bë ç'a dush. Nesër do të vi prap. Mas nesrit prap. Derisa ta mbush gojën, derisa të xaj unë, se nuk të kam falë. Mos kujto se të kam harru. Po nuk e djeg vedin për ty. E kupton? Unë s'kam qenë psikiatri. Unë jam biznesmen, jam out. Edhe nuk e djeg vedin për ty. Po ty s'të kam falë. Bëj të falë kësaj. Edhe mos harro me më tregu në live, ej, ku e ka burrin? Se ka dy kopila, një ka të zi, një ka të bardhë. A se ke ditë ku e ka pas motrën kë? Knoja, knoja kamen. Po kjo, me ke ishte kjo? Tregoj unë edhe në për këtë. E funit dhe do ike. E man men kur e kishe këtë në male, ja tregoj unë me ke ishte kjo. E ma plak. A Klajdi, deshe, e man men kur ishte kjo, motra jote në atë kohë ishte pa i ba fmit, alo. A din ka është Pavlin Sterka, është malësor. Ishte me çun mulën, ishte ta shi krejt malësia e motrën, në atë kohë. A kupton? Edhe, nuse jeme, po të knote kangën. A kupton? Gruja jeme, po të knote kangën ty. Në rregull? Hajde, enjoy e kangën. E asaj dite kur ishte të ta shi krejt malësia madhe motrën, këtë. Ishte ma e bukur ajo atë ditë. Ishte shumë ma e bukur ajo në atë kohë, se ishte pa ba fëmijë, këtu është pas që ka ba kopilat. Hajde. Shkreta. Ha? E shkreta kjo. Peace, Klajdi. Vazhdo me foto se kam mo. Edhe po të them, kam dy javë që të them, mos me familjen teme, se nuk du të bi në nivelin tanë. Mos, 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 ti vazhdon e vazhdon e vazhdon e vazhdon. Pra, hyna mbane sonde prap me hy, me të tregu gradën tane, gradën e prostitutave që ke në shpi, edhe gradën e nivelin e nanës fëmijëve të mi që e kam unë në shpi. Dhe me thonë, kush je ti, e kush është ajo që ti po e përben të 7 ditë. Kupton? Kush je ti? Këtu e ke vlla, merre. Pa kam lanë unë një takim me të, pastaj Inshallah s'po mbahet gruaja xheloze, po megjithatë nuk mbahet gruaja xheloze me këtë shpifësinë. Kështu si është. Alla thotë, a di çfarë thotë, po mbylli sytë i herë burr, hajt. Veç aman na hiq qafet këtë legen. Kupton? Klajdi, ik tashi, se shifemi unë e ti. Nuk e kena myll me kaq, mos kujto se të kam falë. Po s'po më len rrugë tjetër, s'je tu u marrë me mu, burri me burrë. Je tu u marrë me familjen teme. Ke një javë. Merru prap se dal prap. Ti del një, unë do dal shtatë. Ik tash. I fsha fisin ku e ke. Ju përshnes gjithëve me ato kangë të bukura. Ngjojini ato kangë të nusës teme se janë super kangë. Çun Mula, Hajdin Pashën, Thret Prizreni, Moj Shkodër, kangë më famoze sot për sot në Shqipëri, në diaspora gjithanej. Peace, love, everybody.